Përshëndetje miqtës si në familje. Sekundër e shini jam përsëri në apsir të blerët. Në fakt, perimi që nga ka siel sot në këtë fush është Patëllxhani. E kushtë në mi mund nga flasi për futa dhe perimi të stinës, se sa një dhe I vetmi, Turi. Turi, përshëndetje. Përshëndetje. Kënaqësi të jemi së bashku përsëri, dhe kënaqësi të jemi gjithmonë në këtë vend të bukur dhe të kultivuar me shumë futa dhe perime të ndryshme. Sot në fakt të kërkova të flisnim për Patëllxhani dhe më the që me patjetër. Pas nesh është Patëllxhani I kultivuar. Tregu pak sa keni kultivuar, gjithmonë ta themi edhe qëllim pse kultivohet, sepse është I rëndësishëm, të gjitha. Atë Patëllxhani këtu që ne është sasi e mjaftueshme për nevojat tona që kemi, domethënë kemi kultivuar rreth gjysmë dynyme. Bukur sepse çdo gjë që kultivoni këtu e jepni në dyqan. Po, kemi domethënë si mas kërkesave që ka dyqani. Edhe është perimi stinës, domethënë vazhdon është bim 2 vjeçare, por që fatkeqësisht nuk vazhdon 2 vjet sepse nuk I duron të ftoftin, domethënë vendimër prishet. Kur e ka stinën e vet, kur kultivohet dhe kur mbillet? Patëllxhani e ka stinën e vet pranverë, verë, vjesht, dhe në ftofjen e temperaturave. Do të thonë që se temperaturat bin 9-15 gradë natën, atëherë patëllxhani fillon në ullë rendimentin, dhe ndëpson zhvillimin, do të thonë, dhe Dhe përstaj kur fillojnë binë në 5 gradë që fillojnë lëshonë gjithën edhe që vdesë si binë. Gjatë rrugës për këtu, më the që Patëllxhani më the është në fakt një perim shumë I nënvlerësuar dhe nuk e dim mirë vlerat. Po, Patëllxhani është një perim që ka vlerat e zakonshme. Në qëse do ja dim vlerat edhe në qëse do t'i japim vlerën që meriton duke pas parasysh vlerat që ai ka, atëherë do ishte shumë më I pranishëm në tërheqjet tona. Neve fatkeqësisht nuk e shfrytëzojmë sa duhet, sepse patëllxhani është një perim që ka shumë minerale, që ka vlerat e zakonshme, është shumë I mirë në luftën kundër kolesterolit, në luftën kundër diabetit. Do të thonë ka pak kalori, ka shumë ujë, domethënë është halat shumë I mirë për njeriu. Si kultivohet? Me far, me fidanse, e kam thënë 2-3 gjëra, po se di akoma 100%. Atëherë patëllxhani është diçka që kultivohet thjesht, sigurisht çdo gjë zanafillën e ka të fara. Në fillim farat I hedhim nëpër bikurina, nëpër këto vazot e vogla. Edhe pastaj kur bima zhvillohet, zakonisht nga prilli, në maksimumi nga maji, atëherë e vëm në tokë, do të bimën që më përpara kemi zhvilluar në ato bikurina të vogla, sepse ndërkohë e majmë në temperaturat të përshtatshme, kur është nëpër bimë të vogla, nëpër Bikurinat vogla kemi hapësira që ta majmë edhe mrena, do të thonë temperaturat e përshtatshme. Derisa temperaturat e përshtatshme fillojnë edhe jashtë. Do të thonë është bim shumë e mirë sepse është shumë rezistente ndaj smundjeve. Ka nevojë për shumë pak për kujdesje për sa I përket mbrojtjes bimës. Do të thonë ne sulmojmë shumë pak insekte krahasu me bimet e tjera. Ka nevojë sigurisht për ushqim, domethënë ka nevojë për lëndë organike që zhvillohet edhe të rritet. Gjithashtu është e fuqishme mund rrin vetë, nuk është si domate për shkakun që duhet ta lidhësh diku, domethënë edhe jep prodhim të bollshëm, jep prodhim të jashtëzakonshëm, domethënë një bim patëllxhani mund t'i japi mbi 3-4 kg patëllxhan për secilën prej tyre, secila bim mund t'i japi deri 3-4 kg patëllxhan. Duke qenë se ishte një bim që më the që kultivoi në, domethënë donte edhe ngrohtësi, si situata me ujitjen, si situata me dritën e diellit, kërkon shumë diell, kërkon pak, kërkon shumë ujitje. Është bim që kërkon diell, kërkon ndryshim.
kërkon temperaturat e veta, domethënë duke filluar nga 15 gradë më e ulta, edhe deri 33-34 gradë që është më e larta. Pastaj sikur temperaturat janë më të ulta, frenon zhvillimin, domethënë po ashtu edhe kur temperaturat janë më të larta, stresohet si bim dhe e lëshon lulen, domethënë që lule e kput lulen, domethënë e than lulen nga vapa, kështu që zakonisht, domethënë kur është shumë vap, duhet hije zu, domethënë duhet t'i vesh njët në hije. Hije që t'jetë më fresk. Ndërsa kur është ftofët, duhet ta ruajmë aq sa kemi mundësi ta ruajmë, domethënë për aq kohë sa kemi mundësi ta ruajmë. Ka në fakt një lule me ngjyrë shumë të lezetshme dhe shumë interesante, ëh? Po, atëherë patëllxhanat janë shumë lloje, domethënë llojet e patëllxhanave dallojnë kryesisht nga forma, ka patëllxhan sërgjatës, ka patëllxhan top, ka patëllxhan me ngjyra nga më ndryshme duke filluar nga e bardha, ke lelaja dhe deri tek e zezë e errët. Domethënë format janë rrumullake, vezake, gjatoshe, domethënë shumë forma të ndryshme. Dhe kjo bën që edhe lulet të jenë afërsisht të ngjashme, por me ngjyra edhe nuanca sipas llojit patëllxhanit. Domethënë edhe lulet variojnë nga lulet bardha, ngjajn me lulen e mullagës, domethënë edhe deri tek lela e errët, domethënë për këtë patëllxhanat pasaj që vijnë ngjyrë e zezë, ngjyrë. Këtu më qëndrojnë, sepse pikërisht kur erdhëm këtu, një ndër punëtorët po i kultivonte, po i vilte, nuk e di se si thuhet me termin fiks. Në fakt është një shiketi tek dora, bukur. Pra, kjo është forma e rrumbullakët apo? Kjo është formë vezake. Formë vezake. Po, kjo është formë vezake. Pastaj vino ato tradicionale që jemi mësuar ne nëpër tavolinat tona, që janë ato gjatoshët. Po. Që njihen më tepër, po edhe këto janë shumë kultivar të mirë, domethënë sepse si nga madhësia që kanë optimale, domethënë po edhe nga shija janë shumë të mirë, janë edhe shumë të volitshëm për ti gatu me receta të ndryshme sepse mund t'i presësh domethënë në formën që don, ndryshe nga ai gjatoshi për shkakun që do ta presësh vetëm në një mënyrë, domethënë, kurse kjo ka mënyra plot, domethënë për po e vërtet. Një gjë interesante, unë nuk është se para bëj shumë pazare, por patëllxhani më kanë vënë kur paska dhe ka gjemba? Po, ka gjemba, po. Nuk e isha vënë këtë më parë. Patëllxhani ka gjemat dhe pjesa jeshile. Sidomos kur është i freskët, këto gjemat janë më të fortë. Bukur. Dhe janë më të pranishëm, kështu që duhet më bëhu kujdes. Domethënë anvisat që merren me këtë dinë shumë mirë sepse me siguri janë të shpu nga gjemat e patëllxhanit. Okay. Duhet më bëhu kujdes sepse te pjesa jeshile ka gjema. Është një mënyrë mbrojtje natyrale e vet patëllxhanit, domethënë për të vazhduar jetën edhe ai. Më trego pak. Si mund të dallojmë patëllxhanin e mirë kur shkojmë në treg për ta blerë? Nga ngjyra, nga forma? Çdo gjë dallon nga ngjyra. Domethënë ngjyra duhet të jetë e fortë, duhet të jetë e shkëlqyeshme. Bukur. Domethënë fruti duhet të jetë i fortë, domethënë duhet të jetë pra jo i butë, jo i butë. Domethënë edhe gjithmonë kryesorja që nuk do të harrojmë kurrë në stinën e vet, sepse në stinën e vet bëhet pa kimikate, bëhet domethënë shumë thjesht, mund ta bëjmë edhe në shtëpi nëse kemi pak tokë, domethënë është një bim që nuk kërkon shumë. Ne tregoj pak si mund ta bëjmë në shtëpi. Atëherë nëse ke pak tokë, do marrësh fidanin, do ta mjedhësh bima nga bima 60 cm larg edhe rreshti nga rreshti 80 cm. Nëse do ta mjedhësh vazo, thjesht duhen vazo të mëdha. Do thonë edhe mund ta mjedhësh edhe në balkon. Edhe në balkon? Po, edhe në balkon, po thjesht duhet vazoja që tjetë më e madhe. Bukur. Do thonë edhe duhet, do thonë që ta ushqejmë pastaj me ato mënyrat shtëpiake, jo me lëvoshkat e vezëve, jo me lëkurat e bananeve. Si, si, nuk i di. Jo me, po, këto beduinat e kafes. Në gjitha këto janë ushqim shumë i mirë për tokën, në kushtet e shtëpisë. Sigurisht, pastaj kur ke mundësi me plehën organik, po plehën organik kur e fusim në shtëpi, pastaj sjellë me vetë edhe mikrobe ndryshme, miza, edhe nuk është shumë i përshtatshëm.
na për ta futë shtëpi, po që apo për shkak ai dhisë që sjell me vete edhe pleshtin. E dhisë edhe bëhet diçka e bezdisshme për shtëpi, kurse këto të tjera pastaj janë më efikase, lëvozhgat e mollës apo çdo gjë që është nga frut ose nga nga frutat, ushqim, po apo nga ushqime, domethënë mund t'ia vëmë për ta ndihmu, domethënë për ushqim. Dhe pyetja e fundit, nëse ne e blejmë në supermarket, sa kohë na rron një patollxhan në shtëpi dhe si është më e mirë ta ruajmë? Atëherë, patollxhani mirë është që ta ruajmë në frigorifer temperaturë 2 deri në 4 gradë. Bukur. Domethënë gjithmonë në frigorifer ka këto ndarjet, domethënë ka ndarjet anësore të dera, ka ndarjet e mesit, ka ndarjet apo domethënë gjithmonë patollxhanin do ta fusim aty poshtë. Mm-hmm. Sepse aty është temperatura më e freskët. Bukur. Nësa këto kompartimentet e tjera të frigoriferit e kanë një qikë më lartë temperaturën. Ti përvesh nga çdo gjë dhe nga frigoriferi. Po, po tjetër. është pjesë e punës. Atëherë duhet që patollxhanin ta rrujmë 2 deri në 4 gradë, do të thonë nuk duhet ta fusim qese plastike, sepse qese plastike djersin. Mirë është, domethënë që ta fusim në qese letre apo në kutia kartoni vogla, edhe gjithmonë të marrim më sa na duhet, domethënë mos tentojmë o që ka i bukur ky edhe atë burra të marr 5 kg unë edhe pastaj nuk e konsumon dot, domethënë edhe humet freskinë, humet vlerat, humet çdo gjë. Këshilla ime është që merrni sasinë që ju duhet, domethënë edhe ruajeni në frigorifer 2 deri në 4 gradë. Tur, është gjithmonë kënaqësi të bëjmë intervistën së bashku dhe të falenderoj. Faleminderit juve, kënaqësi ime. Kënaqësi.